أن يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين هذا قابر نيرز له تبلين مبارة تقول ما ما دولار ما دولار لهو الحديث لهو الحديث في ليضل عن سبيل الله تشدد في آل نيرز الله بغير علم بادتني ويتخذها هزوا ذا أمرك تاسي هاي غارة سيد të dëfrim. U la i ke lehum adhabu muhin ata, atyri u takon dënimi i dhimshëm. Mirë, këtu në këtë ajet, kemi një sahabi që pas ka thonë, lehu el hadithi, është betu dhe ka thonë e ka për qëllim muziken. Themi, kjo mendim i këti sahabije me gjithë respektin për këtë mendim, por është një mendim i sahabijut, Mbi ajetin kuranor dhe është interpretimi sahabijut, interpretimi sahabijut nuk përben një argument shëriatik, por është një opinion, një tefsir prej një sahabije, që është i ndërum, i respektum, mund të mire në konsiderat, por ka nevoj për argumente, sepse tefsiret të sahabe ju jo, nuk janë, nuk janë argument shëriatik. Sepse kemi, e ben mësud, e abasi, për shambull, i ka komentu djesa jetë i kuranurë, ka thonë muta, martesa muta është halal, ta nëse ti ja merë mindimin i ben abasit për këta jetë kuranurë, pëse s'pja merë dhe për atë jetë kuranurë, Por jo, atje kemi thon ka gabuk tu ja ka qellu. Kjo është domthon ë ë e gjyke me dy standardet, të kundërta dhe si i tip është i papranuar. Lahu al hadith ë euh, lafet kota mundet me kan këtu hyn gazetari. kanë hy po në kohën e profetit Muhammed, mushriket pagant e Mekës. Kan pagu me parë poet, që me kënu poezi kënëra i profetit Muhammed edhe kënëra i islamit edhe kënëra i sahave me i dedhiju njerëzin nga rruga zotit dhe ata me pare kanë knu poezi dhe kanë përqeshtë profetin, pa ditë që a thonë dhe pa ditë kanë përqeshtë në agopten, dhe e, për, për këta persona për fletë Allah dhe jo vetëm për këta, po nëse e lezëni a jetën kërë anorë, se qërë kanë thonë së hapët dhe të bëjën, keni, keni me po që aty, futet çdo fjalë kod, pra jo vetë muzika e kod, po futet çdo fjalë kod, pra edhe muzika nëse është e kot futet këtu, por jo çdo lloj muzike është e kod, sepse kemi muzika që s'janë të kota, sepse në që nuk largojnë nga nga rruga Allah. Abdul Basiti, Abdul Samedi, që e Allahut. Abdul Basit i Abdul Samed i shjuet dëgjani që po e muzika o fylli shejtanit, Abdul Samed i Abdul Abdul Basit e, ka dëgju muzikë, megjithatë ka qenë knusi më i miri i Kuranit në botë. Kjo tregon se në zemrën e besimtarit është bashkuar Kurani edhe muzika mirë. Ndërsa për muzikën e keqe e thash me kushte që i përmenda, o në muzikën e keqe po pajtojmë që është haram. Sa i përket haditheve, nuk ka hadith sakt profetik që e ndalën. Hadithi ma i sakt, i ma i ma i fort, i i fuqishmi me cilën argumentohet pala e kundërshtarë është hadithi nëmër 5590 hadithi i e, Ebu Malik Eshariut. Hadithi e Bumalik e Shariut i cili ka problemet shumë ta, në sënedin e ti, po edhe në metnin e ti. Nga aspekti sënedit është muallak, është ishkeputun, nga aspekti i metnit desh edhe me Kur'anin, po më desh edhe me vetë hadithin dhe fjala atina me azif, instrumentet muzikore, fjala në fund të hadithit, fjala aty që është përmen instrumentet muzikore, si pas shkencës e gjerhjit edhe të adilit është edhap dërripe, sepse është shadh, është shadh, është e shtume. Hadithi është transmetua pak e shtesë në librat e tjera edhe së një është ma i si sakë se sa këtu. Argumenti dytë është hadithi e Budavud se Gjistanit, që e, delegacionin nga fisja Abdulkaj së të një Rasulullah, e, në çfarë të pima i tha mos pindin në pagor, as në enzift, as në en që janë të ndërtuar nga zë, nga zemra e palmave, por bënin në bidh, në çalik i tha ja rasulullah, po nëse në bidh ose ky longu forcohet duke qenë në çalik tha i tha shtoni ujë, i tha prapë, ja rasulullah, atë për herë në tretë ose të katërt ai tha atë gjuajini shkatrrëni sepse në bidhin këtë rast të boraki. Sidoqë të jetë, pastaj tha Allahu me ka bër haramua, apo me është ber haram rakia, bigjozi dhe kuba. El kube, kanë thonë që është el kube, tha gjdo pje që dhe është haram. Ka thenë Sufjani pjyta, ali e ben bedhime, se kujti thënë kub, tha da ullësës të tamburit. Edhe kjo hadith eh, eh, ka probleme, sepse eh, kube këtu, eh, edhe nëse është përsi dhe më da ullësës të tamburit, eh, ë sanedi këtij hadithi është i dobtë dhe hadithi që lënë në shoh. Unë jam i gatshëm të diskutoj edhe me këtë hadith, nëse dikush për ju argumenton me këtë hadith, eh, dikush pi panelista këtu argumenton me hadithin e Ibn Omerit që abba, e pas ka dëgjuar në film. E pas ka dëgjuar në film pas se si pas i bënda këtë hadith. Hadithet e tjera në këtë dobtë. Allahu te lutë. Ai ska argumente ndalën.